Semia Upa i tregon se këngët ja ka dedikuar Bora Zemanit dhe Donaldit. Mos haroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Semia Upa i ka qenë shpeshherë në qendër të vëmendjes pasi ishte përfshirë dhe në historinë Bora Donald. Madje këngëtarja i ka dedikuar 2-5 këngët e saj pas daljes nga Big Brother VIP. Vetë Semia Upa e ka pohuar se kënga Mos u kthe është dedikim për historinë e shoqes së saj të ngushtë me aktorin Donald Veshaj, duke theksuar se ka përshkruar ndjesitë e Borës në atë këngë. Pak ditë më parë ajo publikoi edhe këngën e re të titulluar Ani, e cila gjithashtu ishte një dedikim për historinë Bora Donald. Aktori publikoi në Insta Story ditën e djeshme një video në ritmet e kësaj kënge. Por Bora Zemani nuk ishte asnjë reagim publik në lidhje me dedikimet për Donald Veshaj deri më tani. Moderatorja publikoi në Insta Story një video me Semin ku flasin për këngët e reja të kësaj të fundit. Bora dëgohet i thotë Semit që të flas në numrin 1-s për këngët e saj sepse keq kuptohet. Mëtej, duke qeshur, Semi shpreh se këngët i kanë të dyja. Biseda, Semi, pritmi se kemi Ani një herë, Bora, hëse keq kuptohet, nuk i kemi të dyja. Semi, kemi dy këngë, Bora, kë, jo, kemi të lutem shumë. Semi, dhe ti i ke, të dyja i kemi, çfarë janë të miat, i janë dhe të tuat për gjithmonë. Donaldi konfirmoi se kënga Ani është dedikim për mes postimit të fundit, a i publikoi një video në Insta Story ku këndon këngën e Semi Jaupaj. E shkruar nga Ylli Limani, kënga e cila flet për një djalë që trathon më pas është i penduar. Të luta të luta ti mos bëje gabime, të luta të luta ti mos tyej premtime. Djalot i nuk je normal, djalot i nuk je normal. Prej vetes ke ikti, prej vetes ke dal. Nuk e dija muj në njëherë me ta fal. Ani Ani, hajt se keme artit e dera e banesës tem, keme u lut ti e mbrena me mlen, këndon Donaldi gjatë videos. Kënga e Semit erdhi në një kohë që Bora Zemani dhe Donald Veshaj u përfolën kudo në rjetë për një rishikim të mundshëm. Dhe nëse kënga është një dedikim, vlen të theksohet fakti se është shkruar para takimit mes Borës dhe Donaldit, ndërsa dyshja ende nuk kanë konfirmuar rikthimin. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.